Ndërruar shikues, për të folur tani për çmimet Lumës Këndo, për Bukinist.al, për figurën e Ismail Qemalit, tëftuar kemi autorin e ti, zotin Evarist Beqiri, profesorën universitet, studiues. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zotin Beqiri. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi të ritakohemi. Në fakt, apo janë shpallur çmimet Lumës Këndo? Janë rikthyer pas disa vitesh nga qendra kombëtare e leximit të librit. Atëherë, çfarë mund të themi? Kush ishte fituesi? Finalistët, ju keni qenë një ndër pjesëmarrësit, pretendentët për fitues në fakt. Po, po. Si që thate dhe ju, ishte një eksperiencë shumë interesante. Ishi nominuar në çmimin Lumës Këndo, së pari, ishi nominuar 5 libra. Ndërbotimet e shumta që janë bërë këtë vit ishin përzgjedhur për ato 5 libra. Kuptohet që fitues do të jetë njëri, por megjithatë, këto ceremoni, këto konkurse kanë vlera sepse promovojnë autorët, promovojnë librat të rinj, botimet e reja përgjatë vitit dhe për mua si autor i ri, do thoja që ishte një eksperiencë mirë, interesante, por kuptohet që fitues do ishte njëri dhe fitues u shpall libri 41 sekretet. Megjithatë, juria ka dhënë autor Ben Plushin, duhet të them që ka një stil, një narracion që mua personalisht më pëlqen. Kam lexuar disa prej artikujve të tij, të pjesëve të romaneve dhe shkruan vërtet bukur. U shpall fitues me 41 sekrete. Çfarë mund të thoni për shembull rreth tij? Këtë ja lë kritikës për të folur për këto pjesë, dhe fatkeqësisht edhe ne kritika letrare mungon. Nuk mund të flas për të bërë reklamë aq më tepër që unë jam në një farë konflikti. Kritika letrare. Jam në konflikt dhe mund të flas për një nga konkurentët. Megjithatë, unë vura re një gjë. Procesi ishte interesant, por për mua si autor që isha edhe për herë të parë pjesë e tij, por këta njerëz që janë pjesë e këtyre jurive kanë një përgjegjësi të madhe kur vendosin për tilla gjëra. Dhe aq më tepër, çmimi është një anë dhe shkrimi i librit është ana tjetër që është më e rëndësishme dhe e rëndësishme për një autor është fitoj lexuesit, nuk është fitoj çmimet. Qofse unë fitoj lexuesit, jam i fituar në çdo kohë, në çdo vend. Ndërkohë që këtu te ne, për fat keq, siç në çdo fush, mungon çka i integriteti, po themi intelektual, kuraja morale për të vendosur si duhet në ca raste. Kështu që edhe në këtë rast, pavarësisht asaj lezetit që kishte ajo pjesa që një pjesë e procesit, nuk më pëlqeu për shembull që të shpallet fituesi një orë para fillimit të ceremonisë. Po ku mund të shpallet? Duhet të shpallet. Fituesi duhet të ketë një çik seriozitet në këto gjëra, se po flasim për çmim gjëja shumë prestigjioze. Megjithatë, nuk ka rëndësi. Unë isha dhe në një konkurs tjetër, Bukinist.al është një platforma më e madhe e leximit të librave online po, dhe sipas saj ju jeni shpallur fituesi i vitit 2020. Ishin nominuar disa libra, ndërto edhe titujt që ju përmendët dhe nga ekspertë fushës dhe në fund u bën një sondazh. U shtri në një periudhë një mujore në Mosgaboj dhe në fund u shpall fitues libri pra themelues i leadership Ismail Qemali. Dhe jeni cilësuar për originalitetin e qasjes në trajtimin modern me karakter publicistik bashkohor që i bëni figurës së një leadershipi. Po, figurës si Ismail Qemal Vlorës. Pra, e thash dhe njërë tjetër, çmimet janë të rëndësishme sepse tregu i librit në Shqipëri është i vështirë dhe promovimi i librit është i domosdoshëm për të prekur sa më shumë njerëz dhe çdo çmim, çdo organizim ka vlerën e tij, pa diskutim. Kështu që e thash dhe njërë tjetër, por duhet pak më tepër seriozitet në disa raste. Dhe për më tepër çmimi përçon një mesazh të shoqërisë. Pra, në rastin tim unë doja të kisha qenë fitues për shembull i Lumës Këndos dhe në një çmimi tjetër sepse jam autor i ri dhe e bukur është se ne sot flasim për largimin e rinis, për këto problematikat që po has shoqëria jonë. Sikur të fitonte një njerëz që flet dhe shkruan për kombit, do ishte më mirë se mundë shoqëria që të përçojë mesazhi i tillë sesa kur flasim për libra apo autor që kanë një farë emri apo kanë një farë dhe njihen nga publiku. Kështu që është e rëndësishme dhe simbolika e çmimeve, se sa çmimi në vetvete në ndonjëherë. Pra, mesazhi që ti do të përçosh. Prandaj thashë është përgjegjësi e juristit. Por megjithatë, ato ja lëmë atyre që gjykojnë dhe nuk duhet të flas më për këtë pjesë sepse kaq. Ne mbyllim me kaq këtë pjesë. Sot Beqiri Evarist, ne kemi vite që njihemi në fakt. Ju jeni ndër finalistët, kështu që edhe ky është një vlerësim. Absolutisht. Pavarësisht që fitues mund të jetë vetëm një, mund të konkurrojnë shumë. Absolutisht. Por, i renditur tek ata që kanë qenë më premtues dhe emra si Blushi, emra si Civici, Plasari, janë emra të mëtejnë të letrave shqipe dhe natyrisht fakti që ju jeni një studiues i ri, keni mbaruar studimet në vitin 2007 në Fakultetin e Drejtësisë, ndër brezat më të mirë që ka pasur ky fakultet, një studiues i ri dhe premtues, keni bërë studime në fakt jo vetëm për këtë vepër, për këtë lider, sikur se ne e kemi lideri par modern i historisë
shqiptare moderne, Ismail Qemali, por ndërkohë keni shkruar dhe për John Gerald Kennedy, dy lidera që kanë të përbashkëta dhe dallime mes njëri tjetrit, por pikërisht do të flasim për elementet e përbashkët. Ju keni përkthyer veprën e John Kennedy-t. Çfarë mund na thoni në lidhje me figurën e Ismail Qemalit dhe veprën ose liderin po, John Kennedy? Shiko, në qoftë se do të shikon në planin e paralelizmit ose në këndvështrimin për të nxjerrë disa element të përbashkët të këtyre dy figurave të mëdha, për shembull, unë do të thoja që liderët e mëdhenj, personazhet e mëdhenj kanë ngjashmëri me njëri tjetrin patjetër. Dhe në rastin, nëse do marrim këto dy personazhe që ju përmendët, John Kennedy dhe pra ish presidentin amerikan dhe Ismail Qemal Vlorën, për shembull do konstatoj disa gjëra. Për shembull, ata kishin të përbashkët pjesën e komunikimit, oratorin, që ishte një diçka që i dallonte, të shkruarin, dashurinë për gjuhën. Kennedy ishte edhe një publicist shumë i mirë, ashtu dhe Ismail Qemali. Kjo pjesë e Ismail Qemalit një fet fare pak të ne, po Ismail Qemali ka qenë autor librash. Pra, përveç kujtimeve të veta, pra, ai vetë shkruan. Po, pikërisht, artikuj, libra, para se të bëj kryeministri i Shqipërisë. Pra, ka pas një profil të spikatur publik. Tjetër, mund të shikojmë trashëgiminë që ata kanë lënë në breza, vizionin. Pavarësisht se qeverisën shumë pak dhe ndonjëherë kritikohet Ismail Qemali për këtë pjesë që la pushtetin shumë shpejt, pra, pavarësisht një vit e ca, dhe Kennedy afro 2 vjet. Por trashëgimia e tyre është aq e madhe sa vazhdon edhe sot e kësaj dite flasim për ta, pikërisht sepse janë idet ato që ecin. Janë idet ato që përçohen te brezat. Nuk kanë rëndësi sa vite rin pushtet. Mund të rish edhe 50, edhe 100 dhe mund të harrosh dhe nuk kujton njeriu se mbash mend për keq. Nuk ka të bëjë se sa vite qeverisë thonë. Nuk ka të bëjë. Kto janë ato paradokset e leadershipit. Pra themi në një pse këta njerëz që kanë qeverisë kaq pak dhe sot ne flasim, sot e gjithë ditën flasim prapë për ta, ndërkohë për tjerët nuk flasim me të njëjtën dashuri, me të njëjtën. Tjetër, elementet tjerë ishte koncepti i shërbimit publik. Pra ata shikoni shërbimin publik si një detyrim, edhe Kennedy, edhe Ismail Qemali. Tjetër gjë e përbashkët është lidhja pra të parit të politikës si një profesion që ndonjëherë ne e shohim si një profesion që nuk ka moral. Ata e shikonin si profesion që mund të ketë dhe moralitetin brenda. Pra politikat e mira, idet e mëdha mund të lidhen edhe me moralin njerëzor, pra me karakterin njerëzor. Mund të jetë moralshme politika, mund të jetë ndershme, transparente, të pikërisht të dy këto personazhe e përfaqësojnë këtë gjë që përpiqeshin që në jetën publike, në politikat e tyre, në idet e tyre të bënin bashkë këto dy gjëra. Pra, ti bashkonin idet e mira, politikat e mira dhe ti sillnin në realitetin e përditshëm. Pra, të dy këto personazhe përpiqeshin pra për ta bërë këtë gjë. Kështu që këto ishin disa elemente që mund të përmend, mund të ketë ka edhe elemente të tjerë që spikasin në këto dy personazhe, por këto janë disa nga ato gjërat më thelbësore. Pra mund të ketë lider të cilët mund të kenë dhe qëllime fisnike që dëshirojnë të ndryshojnë gjërat për mirë, por nga ana tjetër ndoshta mund të ketë qenë arsyeja pse këta qeverisën kaq pak, një deri në dy vite, sikurse ju e përmendët. Në rastin e Ismail Qemalit u qeverisë pak sepse ishte situata, ishim mes luftrave ballkanike, më pas filloi lufta e parbotrore dhe unë them edhe këtë tjetër, nëse Ismail Qemali dhe pavarësia jonë do ishte shpallur në një moment më të qetë dhe në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, unë them se do ishte ndryshe dhe situata e ecurisë së qeverisë së Vlorës, por duke qenë se Shqipëria ishte në ato kushte që ishte, me vështirësitë që ishin, ai pasi bëri aktin e madh të shpalljes pavarësisë, e vuri në lëvizje pra kombin shqiptar, mendoj që të rishje përkohësisht për t'i hapur rrugë menaxhimit të situatës nga Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit dhe për të shmangur përplasjet e shqiptarëve ndaj shqiptarëve, sepse ju e dini shumë mirë që Esa Toptani iku nga qeveria e Vlorës dhe bëri një qeveri tjetër, një plesi tjetër në Shqipërinë e Mesme. Pra duke krijuar një përplasje që ishte e panevojshme për ne shqiptarët në atë periudhë. Ndërkohë që në rastin e John Kennedy-t, patjetër që është një periudhë shumë e shkurtër qeverisë sepse pikërisht sepse ai vranë një atentat. Por megjithatë janë idet që ngjelen dhe që nuk kanë për të zhdukur asnjëherë sepse ecin nëpërmjet këmbëve të njerëzve të tjerë, thotë Giovanni Falcone. Ndoshta në ato pak periudha të shkurtra që ata qeverisën drejtuan, patën një vizion që mjaft lider të tjerë sot ose dhe në atë periudhë nuk e kanë pasur, sikurse të gjitha, do të thënë raportimet që ne ndjekim lidhje me këta lider, me John Kennedy apo Ismail Qemalin. Por flasim pak për dy intervista të pa publikuara më parë, që ne nuk i kemi diskutuar në intervistën e parë që kemi folur kur kemi promovuar librin themeluesi. Janë dy intervista, njëra publikuar në Madrid në Spanjë, pak para se Ismail Qemali të mbyllte sytë, dhe në një gazetë italiane. Atëherë sa i përket këtyre dy intervistave, në to
Ismail Qemali ka shpalosur vizionin e tij, idetë e tij për drejtimin e shtetit, edhe se si ai e ka përshkruar Shqipërinë. Tek intervista në prestigjozën spanjolle në fakt është cilësuar si një person inteligent, me sy të vegjël, por që ishte një person që donte vendin e tij dhe ai parashikonte që Shqipëria fillimisht mendonte, Ismail Qemali mendonte që Shqipëria ishte vendosur në të gjithë Ballkanin dhe më pas u zhvendos në pjesën perëndimore të tij, afër maleve, afër detit, dhe nga ana tjetër mendonte, mund ta them edhe këtë, mendonte që Shqipëria duhet përbëhej nga Peja, Prizreni, Gjakova, nga Ohri, nga Epiri. Nga Dibra, nga Dibra dhe Epiri. Pra, cila është kjo sipërfaqe? Ka qenë Shqipëria autoktone dikurshme, çfarë mund të themi? Më vjen mirë që e përmendët, pra janë këto dy intervista që unë i kam publikuar edhe në rrjetet sociale dhe që janë të pa zbuluara për publikun ton. Njëra është, siç e përmendët, edhe për gazetën italiane Il Piccolo della Sera në vitin 1914, pa në qeshor të 1914, pa kohë para se ai të rikthehej në Shqipëri, sepse është krijuar edhe kjo ide sikur u largua pasi ta dorëheqën janar të 14-s dhe nuk u kthye më. Ndërkohë që Ismail Qemali bën një pushim të shkurtë dhe u rikthye në qeshor të 1914-s dhe ka ardhur dhe ka takuar Prinz Vidin, u mor me situatën e vështirë që gjendet Shqipëria në atë periudhë. Dhe me problematikat, pra e këshilloj dhe princin, por që për fat keq dihet pastaj historia e Prinz Vidit, që ishte një qeverisje shumë e shkurtër, sepse për fat keq ai era në kurthin e Esatit dhe bejlerëve të tjerë të kohës. Por gjithsesi në kjo intervistë ka një gjë të rëndësishme që Ismail Qemali flet për Shqipërinë, flet për dashurinë që ai kishte për vendin, kujdesin e madh dhe konfirmon edhe një faktin që asnjëherë nuk u shkëput pra me zemër dhe me shpirt nga Shqipëria. Siç e kam thënë herë tjetër, partia e Ismail Qemalit ishte Shqipëria. Pra ai luftonte për interesin kombëtar dhe para tij nuk vinte asgjë tjetër. E donte shumë vendin e tij dhe e quante legjendar dhe piktoresk në fakt dhe, në vitin 1918. Po, në intervistën tjetër që i përket dhe kjo e pabotuar në gazetën El Día në Madrid, që i përket është intervista e fundit besoj e Ismail Qemalit. Po. Dhe është tetorit 1918, pa pas disa muajsh ai do mbyllte syt në Perugia në 1900 në shkurt. Ku ke gjetur këto intervista në arkiva? Këto faktikisht nuk ke publikuar tek librin. Po. Këto faktikisht janë gjetur nga studius të tjerë, nga familja Vlora dhe kuptohet që nuk është se nuk dihen shumë gjëra, këtu dihen, edhe në arkiv po të hysh ka gjëra që për së vërtetës janë të shkruar dhe nuk duam që ti zbulojmë ne. Unë ju kam përmendur edhe erën e fundit kujtimet e Thoma Papanos apo të Ali Aslanit për më tepër, që konfirmon ato që thot Ali Thoma Papanos, sepse ne kemi krijuar këtë imazhin, mistifikojmë ose kemi të kompleksin e inferioritetit, na ndonjëherë bëhet me dashaligësi, na ndonjëherë bëhet me na verbria mendore, po themi, dhe krijojmë iden sikur neve na i falën pavarësinë, erdhi Austro-Hungaria, na i fali, urdhëro bëheni tash. Por nuk është kështu fare, sepse Thoma Papano thotë që ju dha në fund para se dini u tha Bertoldi, Kondi Bertoldi që Ismail Qemali ishte iniciatori i pavarësisë, nuk e mësuam ne, po erdhi ai këtu. Dhe ne përkra. Të njëjtën gjë thot Ali Aslani kur u kthyemi Fit Lubohova, thotë që ishte ministër në kabinetin e Vlorës dhe ministri jashtëm. Kur u kthye nga Viena dhe ishte një person thot pak i vështirë në komunikim dhe shkonte Ismail Qemali kur u kthye pra nga kjo vizitë ku ishte edhe Thoma Papano bashkë me të Eqerën Vlora e tjerë, i tha Bejtha, duhet të pudhuar tha sepse e mësova të vërtetën e pavarësisë nga njerëz kompetent. Dhe këtë e thot Ali Aslani te kujtimet e tij. Edhe Ismail Qemali në fakt ka thënë që ka thënë që Austro-Hungaria është një mik i mirë kur nuk e tjetër. Po. E kanë ndihmuar Shqipërinë, por nuk ka pas të tjerë që nuk ka pas të tjerë që ta ndihmojnë. Pra, për raportin me këtë superfuqi të kohës, pra, na përkrahen, patjetër, nuk mund ta mohojmë dhe jemi mirënjohës, absolutisht, Austro-Hungarisë dhe Italisë, por nuk mund të themi që na bën ata, se luftën e bën shqiptarët. Dhe kjo është e padiskutueshme, nuk mund të bëhej kjo pa luftë të brendshme, pa faktorin e brendshëm dhe pa leadershipin e Ismail Qemalit, sepse e kemi thënë herë tjera që kanë tentuar, është përmendur në historiografia jonë që kanë tentuar edhe të tjerë ta bëjnë pavarësinë, por dështuan dhe nuk arritën. Nuk është se është dhe kjo pjesa që themi gjithmonë, po çfarë bëri ai, sikur çfarë bëri na lakshut coptuar, na bëri ashtu dhe e bukur është që dhe aty flitet te intervista që përmend në Madrid në 1918, ai flet për Shqipërinë e re që do linte pas përfundimit të luftës së parbotrore. Se janë dhe këto intervistat që kanë dalë tani të fundit që thonë jo do bëjë mbret Ismail Qemali, jo do bëjësh, nuk e di çfarë do bësh perandor, por që nuk është e vërtetë. Ai thotë duhet një qeveri liberale,
dhe me një princ evropian. Duhet të vazhdojmë në këtë rrugë. Kjo ishte vizioni i tij për Shqipërinë sonë. Dhe duhet kemi kufirin e plot. Duhet marrim atë që na takon në jug, ne themi shit janinë. Po kush është si mund të linte diçka që se kishte e parë dhe me brezat kanë luftuar për janinën. I ati i tij sakrifikoi pasurinë dhe gjithçka tjetër për të mbajtur janinën në zotrim të shqiptarëve. Të njëjtën gjë bëri ai po me ato mundësi që kishte. Tani nuk mundet që të pretendojmë që ai mund të bënte gjithçka brenda atyre kufizimeve që kishte, pavarësisht se mund të ketë pasur edhe gabime në atë periudhë, se nuk mund të themi ta idealizojmë që gjithçka u bë në maksimumin e mundshëm, por mund të them që brenda mundësive, brenda kushteve ai ka bërë maksimumin e mundshëm dhe më të mirën e mundshme. Dhe është fat që ne kemi një njeri të tillë, një individ të tillë, një lider kaq të madh në themelet e shtetit tonë. Pra, që ka themeluar shtetin modern shqiptar në vitin 1912. E në fakt, nëse ju flisni për Ismail Qemalin me superlativa, duke cilësuar atë liderin më të ndritur të historisë sonë, kombëtare, pas Skënderbeut. Dhe po thoni tani që ne ndoshta nuk e elaborojmë sa duhet, nuk e themi sa duhet, nuk i themi sa duhet vlerat e kësaj figure po, është të ndritur. Por themi dhe diçka tjetër, që ndoshta sot nuk po rikthemi përsëri tek çmimet, tek fakti që kemi pasur Lumo Skënda dhe Bukinis.l, platforma me madhe e leximit të librave online, apo edhe këtë vlerësim nga QKL-ja, nga Qendra Kombëtare e leximit të librit. Tani, a lexojmë ne më sa dikur, se vërtet, a ka studiues të mirë fillt që të marrin, për shembull, sikur se e bët ju këtë vepër, i mblodhët arkivat, krijuat librin për Ismail Qemalin, a lexojmë sa duhet, sa kemi lexuar dikur, tashmë që kemi teknologjinë, tashmë që gjithçka na servohet online. Shiko, sondazhet tregojnë që sigur ka rënë ritmi i lexuarit, ndoshta është dhe e vërtet, por unë them që prapë njerëzit lexojnë, njerëzit e duan librin dhe në rang, po të shikojmë në rang global, tregohet që edhe me gjithë zhvillimet e reja teknologjike, prapë libri i printuar, libri i shkruar nuk ka dalë në moda dhe nuk ka përdalë. Gjallë një emocion të veçantë, një ndjesi shumë të veçantë, në fakt, kur e prek, kur e lexon. Tani, unë e thash edhe një herë tjetër, çmimet kanë vlerën e tyre, por se e shoh dhe aty në titra çmimi Lumo Skëndo, por çdo çmimi do t'i bënde nder asocimi me emrin e Ismail Qemalit, mendoj unë. Këtu në Shqipëri të paktën, jo e kundërta. Kërkoni që të vlerësohet. Absolutisht, unë vlerësoj dhe emrin e Lumo Skëndës dhe të mita të frashë pasi si një personazh i rëndësishëm në historinë tonë dhe ka vlerën e vetë si studios dhe vlerësoj dhe sjelljen e eshtrave të tij në Shqipëri, që u bën nga kryeministri me iniciativën e kryeministrit të vendit. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë që i vlen pajtimit kombëtar. Por nga ana tjetër, Lumo Skënda mund të jetë një studios dhe duhet të studiuar dhe akoma edhe më tej vepra e tij. Ka një në letrat shqipe në filin shqipe, ka pas një bibliotekë shumë të madhe këtu më radh. Ka vlerat e veta, por na si lider, si politikan, ka shumë anë të errta dhe kjo e ka rrësuar shumë figurën e tij. Për shkak të gabimeve që ka bërë si lider, duke filluar që në periudha para pavarësisë, sepse që ta dini ju, në 1908, një nga kur John Turqit, pra ose erdhën në filluan të vinin në pushtet dhe filloi fushata elektorale për deputet në gjithë perandorinë osmane dhe Ismail Qemali u zgjod deputet i Vlorës dhe i Beradit, një nga sulmet më të egra e ka pasur nga Mitat Frashë, nga Lumo Skëndo. Botonte gazetën Liria në Selanik, ishte organ i John Turqve, pra ishte i lidhur me John Turqit. John Turqit ishin armiqt e pavarësisë tonë, armiqtë tanë, të shqiptarëve pra, dhe na ka luftuar deri në fund kundra pavarësisë tani. Dhe Ismail Qemali ishte një kundërshtar kryesor të John Turqit, dhe në parlamentin osman dhe më pas. Dhe Lumo Skëndo bënte mande krahun e gryth, e quante tradhtar Ismail Qemali në 1908, sepse po kërkonte të bënte aleancë me grekun. Thoshte, na tradhtoi. Tani Ismail Qemali si dhe në politik do kesh aleancë me dikë, dhe në Ballkan më afër me ne ai shifte grekët. Për shkak që të historisë nuk shifte slavët, por shifte grekët, se ne jemi popujt më të vjetër të këtij vendi, të këtij rajoni. Jemi fqinjë me vendin. Po, fqinjë dhe kemi dhe një element shumë të rëndësishëm që janë arvanitazit, kemi dhe arvanitët janë shqiptarët që janë vendosur atje. Absolutisht, kemi dhe kontribut të jashtëzakonshëm të shqiptarëve në revolucionin grek, pra në shkëputjen e Perandorisë Osmane, ku gjyshi Ismail Qemali, Ismail Vlora dha kontribut, filloi të bënte pavarësinë e Shqipërisë, por la kokën për atë pjesë, pra me breza luftuar Ismail Qemali vrar nga turqit, i gjyshi i ati i sturgjunosur, veti internuar, sepse është internuar në periudhën e lidhjes shqiptare Prizrenit, nuk ka qenë aktiv në Prizrenin Ismail Qemali në teren, por si pas autorve turq, Delca i ka qenë një nga liderët në Stambol, një nga ideatorë, sepse ka qenë i përfshirë gjatë gjithë kohës në lëvizjen kombëtare shqiptare. Por u internua me qëllim nga sultani për të mbajtur jashtë 7 vjetë, për të mbajtur jashtë
Stambolit, Ismail Gjemalit. Tani, ti themi në këti burit, ti themi trathar, më duket shumë e tepërt. Dhe këto janë sulmet, mos marr pastaj Faikonicën. Me sulmet e tjera që 1900, 1900 e quan të Sikonica apo të shuar, por kanë kontribut në letra, por nuk mund të krahasohen me figurën e Ismail Qemalit. Ishin gazetar, ishin të rinj dhe madhështia e Ismail Qemalit del edhe një herë tjetër kur Mitat Frashën e bëri pjesë të kabinetit të tij qeveritar. Pra është një ministri i punëve botërore. Pra pavarësisht se çka kishte thënë, çka kishte bërë Lumos Kondo, kishte sulmuar e quan të trathare njërin tjetër, ai e mori dhe bëri ministër. Dhe ai prapi iku, prapi pa kënaqur, gjoja... Pra ka qenë ministri i qeverisë së Ismail Qemalit. Gjoja thonë akuzonte për koncesione. Ismail Qemali do të të mbjetonte. Po patjetër kemi koncesione e bankës, themeloi bankën e parë shqiptare, kombëtare Ismail Qemali. Italiane në atë periudhë. Me Italinë e Austro-Hungari, me kapital përbashkë. Që është shumë interesante dhe mënyra si është, dhe unë kam prekur dhe në libër, si është krijuar. Koncesionet janë mëse 100 vjeçare në fakt. Jo, nuk është se ato nuk u vënë në fuqi, filluan pas më vonë. Po u firmosën marrëveshjet. Gjithsesi kanë qenë marrëveshjet. Po, kanë qenë marrëveshjet e Shqipërisë. Absolutisht dhe janë në themelet e shtetit shqiptar, por më për shkak të luftës së kështu me radh patëm ca ndryshime pastaj pas luftës parbotërore. Dhe pati për gjëra të tjera, po themi për tramin në Vlorë, diskutonte për të bërë një tram nga qendra e Vlorës deri në atë periudhë. Po patjetër. Dhe tani, domethën e akuzojnë dhe për këto gjëra Ismail Qemali. Ndërkohë Faiku në 1900 e quante Faikonica pra, që ka kontribut shumë të madh në prozën, në letrat shqipe, nuk diskuton, nuk mohoi dot këtë rol. Por politikan nuk ishin, lider nuk ishin, lider ishte ky. Dhe flet vepra, si thot latini, vepra gjykon flet më shumë se gjithçka. Pra fundi përcakton gjithçka dhe vepra e tij ngjelet. Dhe Faiku qonte në 1900 e quante shqiptari më i përndritur, më i madh me kulturë të jashtëzakonshme, një gjuhë, një ftë. Në 1901 thoshte ky trathar. Pra, çka këto ndryshime se Faiku ishte çik kontradiktor me atë sepse u mërzit për punën e fondeve që donte për gazetën Albania. Ismaili ishte i kujdesshëm në dhënien e i menaxhonte mirë këto. Donte çik më shumë, ndoshta nuk e di se s'mund të hy tash të aludoj, po këto i thosha në Kolonja pastaj kur debaton me Faikonicën. Pra kur kanë shkrime kundra njëri tjetrit dhe i tregon thotë që ti i the kështu Ismail Beu thotë sepse u mërzite se s'do dhaj sa doje për të bërë gazetën. Ndërkohë, pra janë këto gjërat e vogla që ne ndonjëherë këto anët po themi e erta këtyre personazheve që ne imitizojmë na një themi për kontributin që duhet dhe vlen kontributi. Çdo personazh ka anët pozitive dhe negative natyrisht. Por Ismail Qemali e thon të gjithë ato që e kanë studiuar dhe merr ato që kanë shkruar që nga ata bashkosit të timi Algramen në Ligjë Kuqi. Domethënë nuk thot asnjëri një akuzë apo një diçka që të cënoj sa do pak dinjitetin apo karakterin apo dhe ai e thotë në një ato intervistat që ju përmendët te kjo e gazetës spanjolle, u thotë pavarësisht sulmeve, shpifjeve, unë nderin tim do ta mbaj të paprekur deri në vdekje. Pra ishte nderin tim. Pa korruptueshëm, ishte i drejtë, nderin tim do ta mbaj të paprekur. Absolutisht ishte, nuk ka fare për çfarë do të akuzosh. Për çfarë mund të akuzosh? Pavarësisht se këtu ne bëjmë çuditëra nga më të ndryshme që çfarë shpikim për të bërë lajma, nuk e di. Po kanë punë, jepu atë që kanë, jepu atë që se më thoshte edhe një nga këta, se s'duhet të përmend emrin, një antar të jurist. Më tha mua, ju tha e keni bërë personazhin shumë të bukur, tha po dhe Michelangelo, Da Vinci, Davidin e tij tha i ka bërë ca defekte tha këtu te gusha. Dhe i thash i nderuar zotri, se nuk duhet tani të them gjithçka që i thash, por që edhe as emrin, dhe por i thash, por pak u kemi rënë në qafë këtyre njerëzve, se 50 vite komunizëm nuk u tha ajo që duhej për Ismail Qemalin. U censurua figura e tij. Kujtimet e tij nuk publikoheshin. Pra, Zogu nuk ja publikoi kujtimet. Periudha e komunizmit, Enver Hoxha nuk ja publikuan. E linin në arres, po themi. Cilat mund të ishin disa arsye? Edhe pse themeluzit e shtetit shqiptar kujtimet e tij kthehen në Shqip në mos gaboj në vitin 2009, diçka e tillë. Pra, imagjino se çfarë trajtimi bëjmë ne themeluzit të shtetit shqiptar dhe pastaj thon po se ai te kujtimet nuk ka shkuar shumë për Shqipërinë. Po mfal, po çfarë rëndësi ka? Ishim në perandorinë, kishim historinë e perandorisë. Ai vdiq në 1900 kur ishte duke shkruar kujtimet, se kujtimet ja kanë marrë dy gazetarë të shquar amerikan. Pra i kanë shkruar ata, të diktuara nga ky, por nuk mund të shkruat dhe gjithë shka si që nga pëlqen neve. A i ka shkruar historinë tonë në perandorinë Osmane, historinë e Shqipërisë, nuk ka shkruar të shumë për historinë e pavarësisë, ka qenë duke e bërë diçka, ka një artikull shumë të bukur aty për Shqipërinë, për historinë e Shqipërisë, por nuk ka rriti të mbyllte. Tani ne themi s'ka shkruar të shumë për Shqipërinë, edhe aty, jo për të justifikuar ata që thonë këto gjëra, por ideja është që nuk mundet i trajtojmë shumë këto figura, këto personazhe. Ne duhet të sjellim modele për të rinjt.
Ne duhet të sillim sepse sot unë shpresa apo po themi po ikin të rinj, po nuk ka modele, nuk ka shoqëria, po i kemi modelet, janë këta njerëz. Pse duhet i errsojmë? Pse duhet themi që nuk ishin këtë, nuk ishin atë, po bëri këtë, po shiti anën, po shiti këtë, jo bëri këtë, jo s'bëri atë, po ç'është lidhje? Merë analizojë personazhin, lexojë një librin dhe pastaj atë të diskutojmë. Arkiva se çfarë ka pasur. Absolutisht, dhe shikojë se ç'a kontributi ka ai në perandorinë osmane, në politikën evropiane të kohës. Libri i tij që unë përmenda i shkruar në 1900 kur u arratis nga perandoria osmane, që ka të bëjë me luftën e Transvalit që zhvilloi atëherë midis boerëve dhe perandorisë britanike, është një libër shumë i mirë, analizë marrëdhënie ndërkombëtare të kohës ku ai përpiqet që ishte një filo britanik, ishte një liberal, ismaj që mali përpiqet që të krijojë sa më shumë afirmitet edhe për çështjen shqiptare me britanikët. Pra, mban krahun e Britanisë, sepse ne na duhej përkraja një superfuqi, siç u bën gjithë shtetet e Ballkanit me përkrajen e superfuqive, do bëheshim edhe ne. Po fatkeqësisht ne deri në fund nuk na përkrahen dhe ishin për status quo, edhe Austro-Hungaria deri në fund. Ismail Kemali ka filluar përpjekjet shumë herët, ka kërkuar përkrajen e Austro-Hungarisë shumë herët. Edhe nga Vlora, për shembull, ti ke kaq me pasion të flasësh fakti që dhe ai ishte nga Vlora, sikurse ju keni ndjenjë atë dashurie. Mund të bëjmë kështu se kjo në Shqipëri, kjo krajinizmi është shumë i prapë, klanizmi ne kemi shumë prapë, s'ka lidhje fare me këtë pjesë. Mund të ndikojë disi, por nuk ka lidhje, kjo është vërtetë. Dhe nuk e them vetëm unë, edhe studiosë të tjerë që janë marrë me figurën e Ismail Kemalit, pak a shumë në të njëjtin konkluzion bijem të gjithë apo dhe me kontributin që ju that, themi pas Skënderbeut Ismail Kemali, po trashëgimia e Ismail Kemalit është e jashtëzakonshme pikërisht sepse e bëri që ne të kujtohemi dhe prapë për Skënderbeun sot, sepse ai e risolli dhe Skënderbeun, ai tha po bobin nëntorin e dytë, ai ngriti flamurin me një simbolik të tillë dhe rilindasit e rikthyen figurën e Skënderbeut, pavarësisht se kishin 500 vjet dhe shqiptarët kishin harruar ç'a ishin. U rikthye midis Skënderbeut nga arbëreshët e kështu me radhë dhe ata ju duaj patjetër, na duaj si shqiptar, po ishte harruar dhe ne ngelëm 500 vjet, shqiptarët morën detin, na morën Arratin pas luftrave të Skënderbeut. Ama trashëgimia e Ismail Kemalit vazhdon dhe sot dhe 100 vjet ne po gëzojmë këtë vend të Shqipërisë me problemet që ka, me problematikat që kemi, por gjithsesi e kemi Shqipërinë. Pra jemi në një shtet po patjetër, pavarësisht se mund të ishte në një shtet tjetër, Kemal, Vlorës, nuk është mund të flisim dhe të tjerëve që flisim dhe më gjatë, por koha nuk na lejon, në fakt se jemi për të folur edhe për fërçmimet Lumos Këndo, në fakt je renditur finalist, un kam ftuar në këtë studio edhe zotin Ben Blushi, i cili për shkak të angazhimeve nuk mundi dot të vi, kisha dëshirë që ta pyesja për 41 sekretet, ku konsistonin ato, sepse ai ka sikurse thash një krimtari të gjerë, dhe do ishte kënaqësi ju kisha të dyve edhe të mund të ballafaqonin pak ju për veprën tuaj, ai për veprën e vet, ju pyesja individualisht, por shpresoj që njëherë tjetër do të kemi zotin Blushin në këtë studio. Mund të vazhdon njëherë tjetër me zotin Blushin. Ishte kënaqësi në fakt sepse për Ismail Kemali mund të flitet më gjatë, por do të duhet ta mbyllim sepse jemi në limitet e kohës. Absolutisht. Ju falenderoj shumë për kënaqësi. Aurora, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit, kënaqësi edhe për ne. Turojm suksese në krimtarin tënd si studiues i ri në punën tënde. Faleminderit. Faleminderit.